Kjo është hyrja sallës ku ka filluar vaksionimi i personelit shëndetësor të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Istog. Personeli shëndetësor i kanë bërë të gjitha përgatitjet dhe zyrtarisht vaksionimi filloi ditën e mërkurë. E gjithë puna që do të bëhet këtu është punë zinxhirore dhe stafi në krye me doktoreshën epidemiologën Lumturie Sadikaj do të përkujdesen që t'i kryejnë punët e tyre ashtu si duhet. Për momentin, vaksinimi është vetëm për punëtorë shëndetësor, se aq kemi marrë dozat vaksinës nga Ministria Shëndetësisë, do të thotë janë vetëm 100 doza që nuk mjaftojnë për gjithë qytetarët. Edhe pse kemi pas një numër konsiderueshëm që kanë ardhur, kanë pyet kur më marr, po ata do t'i njoftojmë kur edhe na njoftojmë nga ministria. Kështu që tash për momentin fillum me punëtorët shëndetësor, është vaksinuar drejtori, është vaksinuar motra kryesore. Besoj se tash edhe me punëtorë të tjerë do vazhdojmë. Çdo send, domethënë jemi mënuar maksimalisht të rregullojmë gjithë ato se duhet një procedurë se çdo kush që vaksinohet hin më një herë në sistem të Ministrisë së Shëndetësisë dhe domethënë çdo vaksinë që japet më një herë edhe atë regjistrohet që është dhënë një vaksinë ekstra. Atje është kur vin punëtori shëndetësor, e gjon emrin e vet dhe regjistrohet në fleta, nën shkruhet se ka pranuar për vaksinim, njëkohësisht aty janë edhe fletat që i lexon çka është vaksina COVID, a ka ndonjë efekt anësor, masanej e ka domethënë në shkruan fletën që e pranon vet vaksinimin, se normal është punë, nuk është punë diçka obligume për momentin. Masanej lajmërohet te sistemi informativ ku aty gjenerohen dhënat e tina dhe kalon te kompjuterin tem që domethënë të janë disa procedura, edhe këtu është libra protokolit, edhe aty është domethënë kur infermiera merret me aplikimin e vakcines. Kjo është, më thonë, një formë zinxhirore gjithë atyre që vinë për vaksinim. A është e parapame që të merret vaksina vetëm ata pacientë cilët e kanë përfunduar, kanë kry COVID-in, apo duhet edhe para se me kry? Jo, ata që e kanë përfunduar, 3 muaj ditë të fundit, mund për çdo rast me këqyra dhe nësa ka përqindje në antitrupthave. Nëse ka nërë 50, e mundet me njëherë mu vaksinu, edhe bëzë ty në dhonave të momentale, mendoj që me shku vetëm me një dozë, të ata që kanë 50% të aty trupta. Ndërsa ata që kanë prej vitit kalum që kanë kalu, ata i morin 2 doza. A është trajnuar vetëm ky staf që është sot, apo vazhdimisht do të ndrohesh? Jo, për momentin jemi ky staf, se nuk kemi edhe një sasi aq të madhe, po na ndërkohë do të bëjmë edhe trajnimin edhe stafit tjetër mbështes, ku do trajnohen edhe infermierët tjera, edhe do që, po shumica dhe aty në veç aplikojnë vakcina të fëmija, kur aplikohet të fëmija, atëre nuk është probleme edhe kjo. Ndo një vakcin që lip aplikim të posaqëm, është vakcin si vakcinat e tjera na që japim, si të gripit sezonal ose diçka tjetër. Ka pos disa procedurat e vakcina Pfizer nëse kishë morë, po jo, ata veç është për momentin skem. Kjo infermiere po e bën gati vaksinën për të aplikuar tek pacienti, derisa kolegja saj po e ndihmon pacientin që të përgatitet për marrjen e vaksinës. Unë jam Estimos Liej, po në që kemë fe. Ta shvetë sa u vaksionove, apo atë dhimët, apo atë marame? Ja, san, krejt me... A kini mesaj mi u thonë edhe tjerve që duhet mi vaksionu? Kush duhet në të merë? Së po di që kanë thonë tjetë. Pas përfundimit të vaksionimit të punëtorve shëndetësor, do të filloj vaksionimi qytetarve në mosh mbi 85 vjeçare. Të gjitha këto vijnë në bazë të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike.